kam bile një element shumë të bukur komunikimi me një djalë që më ngjit. Po hajde flem bashk, hajde flem bashk. Dhe tani ç'ti thoja, si ta hiqja qafe, dhe thash, "More, more," i thash unë, "po ç'është kjo?" i thash unë. "Ç'është kjo?" Dhe më tha, "Dashuri është kjo," tha. E po dashuri pas ka qenë. Dhe pritë, i thash unë, "Ua, të lutem shumë, ma shpjego, ç'a është dashuria për ty?" Dhe më tha, "Partazh." "Ç'është kjo partazh?" E kuptova unë që ishte menda. Tha, "Ti më jep ato që ke dhe unë të jap ato që kam." Ishte, do me thënë, ishte kaq e bukur, kaq personale, kaq intime, pavarësisht se njëriu, do me thënë, njëriu grua, një grua me disa principe që i ka ndërtuar tashmë, e ka të vështirë, por nuk është aq opak sa mos kuptoj fuqinë e transparencës. Dhe ura është pikërisht kjo. Megjithatë, duke u larguar nga kujtimet, dua të hidhem ke libri Tregimet e Civilizimit, që është një sintezë e gjithë fasetave që ndërtojnë botën ku jetojmë. Dhe dua ta interpretoj ura sepse është shumë e shkurtër. Po, patjetër. Këtë ma ka botuar këtë libër me kujdes dhe dashuri ma ka botuar Rita Petro me Albas. E përshëndesim dhe Ritën. Po, një përshëndetje për të. Pa një urë që po ecte. Kjo i ndodhi për para gjumit. Ura duke si një dinosaur pa kokë, me qafën e shqepur nga autostrada, por bishtin e mbante pendë. Ajo kapi pikërisht momentin kur ura po putronte në përdet. Deti gri, qielli gri dhe një ton i fshehtë kobalti që i përqafonte të dyja. Madhështonin pamjen. Këmbët e urës të drejta, tani trapezoide nga hapat e rënd. U mahnit. O Zot, ku po shkon kjo urë? Po e cka në ura? Mendoj në atë vegim tronditës. Ajo ishte një urë që po endej duke ecur në për tokë, në për detra, për të kërkuar njerëz.